Rrugica midis palmave në zonën e lungomarës në Vlorë është ndërruar për të disa vit me radhë në një treg me stenda ku të gjithë prodhuesit artizan dhe zejtar prezantojnë artikujt e tyre. Një hapësirë dedikuar për produktet autoktone të prodhuara në mënyrë artizanale, nisur nga arti pamor, prodhimi i porcelanit, drurit apo gurit. Frymëzohem nga kujtime të bukura. Për shembull, një kujtim i bukur është gjyshja që bënte byrekun, edhe na mësonte si të përdornim brumin. Edhe pastaj turistët të liqen nga ide të tilla edhe bëjnë ata porositë e tyre. Bëj punime me shtiza, me ruaza, mozaike, punimet e dorës ecin se është diçka që është me vlerë. Ja të gjitha drut kombinuara. Ja dru liri, dru panjë, ekualips, bush, har, nga më të ndryshme. Po turistët a janë të interesuar? Ata, nga ata kemi më shumë përfitim. Punoj porcelanin. Patikir, gjitha të shikoni janë duart e mia. Me gjitha të, tregtarët kërkojnë zjatjen e tregut jo vetëm në 2 muaj, pasi se kundër pohojnë, Vlora është një qytet që tërheqë tashmë turist në çdo stin. Me 2 muaj nuk dhe. Do doni të shënë me të patë në kënë maj dhe në tëtor. Të kishim një vënd të caktuar dimër dhe beharë. Ne jemi si gjikala, beharë më beharë që këndonë ajo dhe dimër të ngordhe. Vlora nuk është më poshtë nga Gjirokastra, nga Kruja, nga vëndet tjera. Tregu qëndroni hapur gjatë muajve të verës në shërbim të zhvillimit të turizmit me produktet Made in Albania.